Parasa me shkuar ushtar në shkollën fillore kam qenë njeriu i shkëlqishëm. Atëherë s'ka ndarë një komision nga qeveria, edhe më kanë pa mu, edhe atëherë më kanë dashur të më qenë në shkollën e oficerave. Mirë, po parasysh se një vëllai kisha në shkollën mesme, një vëllai kisha ushtar, një vëllai kisha në polici, në armën e shtetit, policinë e shtetit. Edhe nuk më la baba më shkuar në shkollë. Pasi shkova ushtarë, më shkuar në marinë, Kastile, më shkuar se ishim me biografi të mirë me të ndetën, edhe më shkuar në Vlorë. Në Vlorë bëna 9 muaj kurs, direkt për motorist, motoskafi. Pasi marova kursin 9 muaj motoristi, vitin tjetër unë këm kalu direkt në motoskafin e Enverhërës. Këm qënë në dispozicion 3 vjetë të Enverhërës. Vitin 61 këm qënë në shkollë, Marinës, për motorist, dhe 62, 63, 64, në fund 64-s, unë jam liruar. Në gusht të 64-s, më kanë thirë mu, edhe më kanë thonë që dëmë të të qënë në shkollë në sigurimit mas 5 ditëve. Të sigurimit në bësh biografi dhe në kushit tret nga nëna nga beba, në të kohë. Kur vjen djali dhe kedaja, i thot djali i dajes është dënuar 9 vjetë, ka bë 5 vjetë burg, dhe thot është kap majet korabit, në moshën 16 vjeqë, u kap, u dënuar 9 vjetë, për arratisje. Në këtë kohë, më tharin mu, ato të sigurimit, Sulur Gradeci, shkollë të sigurimit. Nuk mund të të qenë për arsye se ke një defekt në biografi, tha. Edhe kështu që ne na vjen shumë keq, sa ku dur shtaj të qeu, vetëm shkollë të sigurimit të mund të qej. Të të beshi kapten, polici, ku dur shtaj të qej. E cuoca e vetë, shkote në ditë mund, kur ditë dhe në verin në pogadec me ato odheqen, kjo vitë me mund, ditë. Shëtitë, mas orës 4, po si, me në zhmijen, me në vend të dy bashkët atë që ullishin ato, unë me cos. E më tha, i tha në veri cos, shko me atë shokun, tha jë me mu, tha se. A i ishte më dheqet, me njerës, qërë. Po si se kujtoj, unë kure kujtoj në verin, edhe shok fotografin, unë lëtë përsejsh më shkajtë. Gjdo ditë unë, pa fotografin e në verërës, 3 ditë atë, me shko me apa në kri. Nuk e kom veshë, unë e kom pasë në fotografi tjetër, po më thi mua, ma cotë, ma lujtë, nuk e di se si, më thi e në unë e kujtë atone, po vuna që tonë, gjeta që tonë, që të fotografi, se si u thi e je dash një kështu. Edhe këtë vuna në bufe. E pa në cotë, qeshëshin, mirë, bab, ka jetë dhe në tonë, se unë jam ushtar i këti, këmë qënë, unë këmë shumë, jo mirë njofje, po unë në zërë me më thonë, e nësët, mu më jakë më lorë mitë që të më dërgënë, të më bëjnë agitacion, por unë nuk këthej, sepse unë nuk mund të shkeljat, se ajmë ka maj. Unë për partinë komuniste bëj atë më të punit ma, për edhe jetën e japë, për partinë komuniste, po qëtë nevoja. Për partinë komuniste, ishë partia komuniste, e vërtet. Për këto, ta e unë nuk japas, nuk jap jetë ma.